Tentoi të vendoste tritolin në makinë, por i shpërtheu në duar humbjetën i riu në Elbasan, shënjestra e atentatit një personazh i njohur për policinë. Një tjetër drejtues i pushtetit vendor përfundon në rrjetin e SPAK, kryebashkiaku i Bilishtit Eduard Duro merret i pandehur për shpërdorim detyra. Eurodeputeti grek Fredi Beleri pritet me protest në Tiranë, një grup qytetarësh e qëllojnë me vezë dhe akuzojnë për masakrën e peshkëpisë. Partia Demokratike nis sot pasdite mosbindjen civile, pritet bllokimi i disa akseve rrugore kombëtare, forcat e policisë në gatishmëri për protestën. Mirëdita zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin e lajmeve këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Përpjekja për t'i vendosur tritol makinës së personit me të cilin ishte përleshur fizikisht, përfundoi tragjikisht për një 25 vjeçar në Elbasan. Eksplozivi i shpërtheu në duar duke i shkaktuar të riut plak vdekjeprurse. Sipas policisë, shënjestra e atentatit është një personazh i njohur për lidhjet me krimin në qytet. Një 25 vjeçar humbi jetën mëngjesin e kësaj të martë në Elbasan pasi i shpërtheu tritoli që po ja vendoste në makinë Renato Çepës, me të cilin sipas policisë kishte patur një konflikt të vjetër. I riu i identifikuar si Krisi Balukja ishte duke vendosur lëndën eksplozive në automjetin tip Volkswagen në pronësitë Renato Çepës rreth orës 4 të mëngjesit, por lënda eksplozive i shpërtheu dhe e përpasoi. 25 vjeçari mori plagë të rënda të cilat i shkaktuan vdekjen. Autori dhe shënjestra kishin patur një konflikt fizik pa kohë më parë dhe pas kësaj i riu Kristi Balukja vendosi të ndërmerrte hapin ekstrem, por mbeti viktimë kurthit që ngriti vet. Ndërkohë, sipas policisë, Renato Çepa, shënjestra atentatit, njihet në Elbasan dhe si Kel Lumi. Ai rezulton person me precedent penal në fushën e lëndëve narkotike. Po ashtu, 40 vjeçari i rezulton i skeduar nga policia në lidhje me Emiliano Ramazanin, i vrarë 4 vite më parë, si dhe me personazhe të tjera të botës së krimit. Emiliano Ramazani ka qenë një eksponent i krimit në qytet, që njihej për lidhjet e tij me trafikun dhe shpërndarjen e lëndëve narkotike. Ndërkohë, policia ka ngritur një grup të posaçëm hetimor për të zbardhur të gjitha rrethanat e kësaj ngjarje. I shumë kërkuari i drejtësisë Durim Bami kërkoi autoriteteve në Dubai që të mos e deportojnë në Shqipëri. Ai pretendoi se nëse kthehet në Tiranë mund të vritet nga rivalët e tij për hakmarrje. Nëse me ktheni në Shqipëri me rezikohet jeta, pasi në vendin tim janë të paktën 16 persona që duan të me vrasin. Kjo ka qenë dëshmia e fortit të Nikles Durim Bami përpara autoriteteve në Dubai, pak ditë pas arrestimit të tij për llogaritë të drejtësisë shqiptare. I arrestuar me 21 tetor në kërkim për dosjen e revanshi, Bami ka refuzuar deportimin pas kërkesës e Interpol Tirana drejtuar Dubajt, kërkesë e cila e përshkruan 45 vjeçarin si një person të rrezikshëm, i akuzuar për vrasje, atentate, drogë dhe krime të tjera të rënda. Mësohet se me datën 6 nëntor Bami pritet të dalë përpara autoriteteve, ku do të vendoset nëse do të deportohet apo jo në Shqipëri, sipas procedurës së ndjekur më herët edhe në rastin e Plauren Dervishajt. Prokuroria posaçme shpalli në kërkim Durim Bami në kuadër të dosjes revanshi, i akuzuar për kultivimin e parcelave të drogës në zonën e Fushkrujës. Ndër të tjera, i akuzohet si personi që ka porositur disa herë vrasjen e ish-deputetit të Partisë Socialiste në Lezhë, Arben Doka. Lufta mes Bamit dhe Ndokës kishte nisur më herët, pasi ai kishte dyshime se ish-deputeti kishte kërkuar për ta eliminuar, pasi Ndoka besonte se Bami ishte një nga personat që kishte marrë pjesë në vrasjen e vëllait të tij Aleksandër Ndoka. Bami akuzoi gjithashtu dhe për sigurimin e kushteve për të vrarë dy miqtë Ervis Martinaj, Erigir Smihasin dhe Tori Gjeçukën. SPAK ka marrë të pandehur Eduard Duron, kryebashkiakun e Bilishtit, nën akuzën shpërdorim detyre. Komunikimi i akuzës u bë pak ditë më parë pasi Duro licencoi një biznes karburanti në Bilisht që ishte ndërtim pa leje. Burimet thanë se pronari që ka ngritur karburantin ka pasur një konflikt me një person tjetër. Hetimi nisi pas një kallëzimi të depozituar në prokurorinë e posaçme antikorrupsion pikërisht nga subjekti tjetër që pretendonte pronësinë. Por ndërkohë Duro në një reagim publik ka hedhur poshtë pretendimet e SPAK duke thënë se ka zbatuar vetëm ligjin.
Prokuroria e posaçme ka sekuestruar një apartament që dyshohet se i përket ish-ministrit të shëndetësisë Ilir Beqaj. Shtëpia ndodhet në zonën e Lungomares në Vlorë. Në këtë banesë më herët SPAK kishte ushtruar kontroll me vendim gjykate duke gjetur dokumente dhe prova me interes në lidhje me hetimet ndaj Beqajt. Sipas SPAK, ky apartament dhe investimi i brendshëm nuk janë deklaruar nga Beqaj apo nga bashkëshortja e tij. Nga hetimet rezulton se apartamenti është porositur në vitin 2016 nga një mik i afërt i Ilir Beqajt për 6.7 milion lek. Një vit më pas, shtëpia është arreduar me një vlerë mbi 5 milion lek. Në vitin 2020, Beqaj ka lidhur kontratë me mikun e tij, i cili rezulton te pronari apartamentit. SPAK thot se këto prova ngren dyshime se pronari real i shtëpisë është vetë Ilir Beqaj, por ai e ka fshehur këtë pron pasi nuk justifikonte dot parat. Këtë vit, qeveria do t'jap një bonus më të lartë se ai i viteve të kaluara për pensionistët. Premtimi është bërë nga Kryeministri Rama, i cili në një takim me të moshuarit në Fier, sqaroi edhe se çfarë do të ndodhë me pensionet në vitet që vijnë. Në turin e tij të takimeve me pensionistët, Edi Rama nga Fieri së bashku me anëtarë të kabinetit qeveritar, shpjegoi se pse qeveria ka ndërmarrë këtë nisëm për të mbështetur të moshuarit tani dhe jo më herët. Sepse është rritur ekonomia. Prandaj, sepse janë rritur mundësit. Shefi qeverisë kishte edhe një përgjigje për kritikët lidhur me masën e indeksimit prej 4.1% për pensionistët gjatë muajit tetor. Ai 4.1% që nuk është rritje pensioni. 4.1% që është indeksim. Është me ligj. Ligji e ka që çdo vit duhet ndërhyrë për të kompensuar rritjen e çmimeve. Në takimin me pensionistët e qarkut Fier, Rama njoftoi se çfarë ka në plan qeveria të bëj për këtë kategori. Ne po përgatitemi të bëjmë një bonus tjetër të ri, që të jetë një bonus i përvitshëm dhe të jetë natyrisht më i lartë se ky që është. Ky është hapi i parë dhe do të jetë i menjëhershëm dhe do të jetë i përhershëm. E dyta, po bëjmë dhe projeksionet për të filluar një rritje graduale të pensioneve brënda mandatit të arshëm. Kryeministri kishte një premtim për mbi 700.000 pensionist në të gjithë vendin. Mund t'ju shohim syet, ju themi plot gojën që këtë vit të ri ju do buzëqeshni më shumë se çdo vit të ri më parë. Në fund të fjalës së tij, kryeministri kishte edhe një porosi për ministren e energjisë që është një herazi dhe drejtuese politike në qarkun Fier. Nuk e di si do bësh, po tani që vajte në Fier, po deshej që ata në Fier të të mbajnë në krah, duhet që qoftë edhe 100 darkë t'ja ulësh çmimin e energjisë elektrike. Për të çuar një mesazh të ngrohtë tek të gjithë dhe duke filluar sigurisht nga pensionistët, që përveç bonusit të kenë edhe një lehtësi tjetër. Eurodeputeti grek Fredi Bellerin ndodhet në Tiranë si pjesë e delegacionit që do të marrë pjesë në takimin e radhës së stabilizimit asociimit me Shqipërinë, por një grup qytetarësh protestuan kundër tij, madje duke akuzuar edhe për pjesëmarrje në masakrën e Peshkopisë. Për dy ditë radhazi në Tiranë bëhet takimi 18 i Komisionit Parlamentar të Stabilizimit Asociimit BE Shqipëri. 10 deputetë të Parlamentit Evropian, me syre edhe Fredi Bellerri, do të ulen bashkë me deputetët e Parlamentit Shqiptar. Teksa u drejtuan për në kryesinë e kuvendit aty ku do të zhvilloni një tjetër takim me grupet parlamentare, eurodeputeti Thomas Whites konfirmoi për Vision Plus se delegacioni i BE-s e nisi ditën me një takim kafeje me kryeministri Rama në ambientet e një hoteli, ku sipas eurodeputetit, kreu i qeverisë ishte shprehur me batut se po e vëzhgonte vizitën e delegacionit në Tiranë. He knows what we're doing and he's watching us. Pak minuta më vonë, Fredi Bellerri u pa të afroati vetëm në ambjendet e kryesisë së kuvendit, ku edhe pse refuzoi të fliste për mediat, ai nuk i shpëtoi akuzave dhe ofendimeve nga qytetarët.
për kusht votit të deputetëve. Delegacioni do të qëndrojë 2 ditë në Tiranë, ndërsa sot ata janë takuar me ambasadorin e BE-s e më pas me krerët e grupeve të tjera parlamentare. Katër janë shtyllat kryesore të takimit të 18 të Komisionit Parlamentar të Stabilizim Asociimit BE Shqipëri, sundimi i ligjit dhe lufta kundër korrupsionit, liria e medias dhe zgjedhjet, zhvillimi ekonomik dhe turizmi, marrëdhëniet e fshinjësisë së mirë dhe bashkëpunimi rajonal. Në krye të evropianëve është italiani Marco Tarquinio, ndërsa në delegacion janë edhe dy shqiptarë që në fakt përfaqësojnë vendet e tjera anëtare të BE-s. Kosovari Adnan Dibrani vjen nga Suedia, ndërsa Fredi Beleri rikthehet në Shqipëri si eurodeputet grek. Opozita do të mbajë sot protestën e radhës, ashtu sikurse është njoftuar, protesta pritet të nisë në orën 17. Ndryshime nga ertë e tjera është njoftuar se do të ketë bllokime takseve kryesore kombëtare. Në Tiranë protestuesit do të paralizojnë mbikalimin e kthesës së Kamzës, jo pa qëllim është zgjedhur ky aks rrugor, pasi ai është pika kryesore e hyrjes në kryeqytet që e lidh atë me Jugun dhe Veriun. Afro 700 forca policie pritet të angazhohen në Tiranë për mbarvajtjen e protestës, ndërkohë që në gatishmëri do të jenë edhe forcat kombëtare të sigurisë. Bllokim do të ketë edhe në akse të tjera dhe konkretisht në rreth rrotullimin në Milot, Shkozet, Bradashesh, Rogozhin dhe Levan. Segmenti nga Lagja Kombinat në Tiranë deri në fshatin Pez Helmës me gjatësi 4.8 kilometra do të rehabilitohet. Punimet që parashikojnë shtimin e dy korsive do të zgjasin 2 vjet. Rruga e vjetër e ndroqit po rehabilitohet. Punimet kanë nisur prej pak ditësh dhe aktualisht po punohet në lotin e parë të kësaj rruge, që përfshin segmentin nga dalja e kombinatit deri pranë fshatit Pez Helmës. Punimet për lotin e parë të rrugës do të zgjasin 24 muaj. Ne kemi ndarë në dy pjesë, ku një pjesë lidhet nga dalja e kombinatit, të kthesa e varezave, deri tek ura Beshirit. Pjesa e dytë e saj korespondon, e kësaj kontrate korespondon me nga ura e Beshirit, deri tek kthesa në Pez Helmës, ku përfundon si projekt. Është ndarë në këtë mënyrë, me qëllim që atje për momentin ka më pak ngarkesë dhe janë më të zgjidhshme problemet që lidhen me rrugën, dhe është filluar nga puna me njërë, ndërkohë që po merren masat dhe përgatitjet e nevojshme për të filluar dhe pjesën e parë. Qarkullimi në rrugë nuk është devijuar, por në pjesën ku po punohet, lëvizja bëhet e orientuar. Projekti parashikon zgjerimin e aksit me dy kursi të reja. Në asnjë moment nuk do ketë devijim trafiku. Thjesht do të ketë një kufizim të pjesës ku do punohet nga aksi, e cila do të disiplinohet me sinjalistik. Ky projekt ka në thelbin e tij zgjerimin e rrugës, bëhet dy korsime nga 3.75, njëkohësisht në vendin e caktuar afër qendrës banuar do kemi edhe trotuar për lëvizjen, natyrisht edhe vende dhe gjelbërim. Ky projekt është kap një vlerë edhe 7.4 milion euro duke përfshirë TFSH. Rindërtimi i kësaj rruge pritet të shfryjë trafikun në autostradën Tiranë-Durrës dhe të ofrojë më tepër zhvillim për zonën. Pas interesit të lartë të gjimnazistëve, regjistrimi në shkollat e larta do të vijojë edhe në nëntor. Afati i ri u jep mundësi të rinjve që të shkojnë në universitete në Tiranë ose në rrethe. Maturantët që nuk arritën të regjistrohen gjatë fazës së lirë në universitete do të kenë një tjetër mundësi, pasi procesi do të jetë i hapur deri më 8 nëntor. Drejtori i Rrjetit Akademik Shqiptar, Arjan Xhelaj, thotë se shtyrja e fazës së lirë të regjistrimeve u bë për të plotësuar nevojat e maturantëve, duke marrë parasysh interesin e lartë gjatë këtij raundi. Patet e efektin që filloi mbushje e kuotave, themi ose e regjistrimeve të programeve studimi, të cilat nuk ishin pasur një histori, themi, aq të mirë deri në përfundim të raundit të dytë. Dhe kjo vuri kryesisht në universitetet rajonale, ku patën universitetet, për shembull, mund të marrë rasti Gjirokastës, që patën një numër të regjistrueshëm mbi 16% të totalit që ata kishin regjistruar. Xhelaj i theksoi se asnjë nga degët nuk do të mbyllet, ndërsa 10 prej programeve të reja nuk do të hapen këtë vit akademik. Ne patëm gjatë fazës tjerë kërkesa nga disa universitete shumë pak, janë vetëm 10 programe të cilat nuk do të hapen. Nuk ishin programe që kishin vite, ishin programe të reja
Kemi sa duket ju mungoj marketingu, disa programe që në gjuhë të huaj, në gjuhë në angleze, dhe kam munguar marketingu duar për përstitrë dhe student huaj në këto degë. Aktualisht, numri maturantëve të regjistruar deri më 25 tetor ka arritur në 23.313. Letra dhe dorëshkrime të ishtë dënuarve gjatë regjimit komunist janë bërë pjesë e një ekspozite të veçantë. Në titullin Letra nga Feri, ekspozita rrëfen vuajtjet e atyre që u izoluan në burgjet famkeqe të diktaturës apo në kampet e internimit. E dashur nën, mirje, mosri me mendje të ngritur, unë jam gjallë. Kjo është një prej letrave të Kaso Hoxhës, një i burgosur politik. Por kjo letër dhe shumë të tjera kanë ardhur sot për publikun i cili do të njihet me to për herë të parë nga Instituti i Krimeve dhe Pasojave të Komunizmit. Letra këto, të cilat janë ruajtur dhe sot tregojnë një të vërtet të madhe. Murat Basha është një tjetër i burgosur i regjimit, nipi i tij i cili mban të njëjtin emër, rrëfen se në familjen e tij ende ndjehen gjurmë të asaj të kaluare. Ndaj sot ai ka vetëm një kërkesë. Jam rrit me kujtimet që më tregonte Imad. Përveç atyre që kishte jetuar me djatin, po atyre që kishte dëgjuar se Imad ka përdyer burg politik, nga miqtë e tij, shokët e tij, respekt minjore për këta njerëz. S'kërkojmë asgjë, nuk ne s'kërkojmë lëmosh. Ato që kanë bërë për Shqipërinë, për Adeun, jo për të marrë lëmosh. 10 dorëshkrime, dokumente dhe materiale audiovizive na rikthejnë pas në kohën e regjimit komunist. Pamundësia e komunikimit, torturat në kampet e regjimit dhe një sër peripecish të kaluara në burgje vijnë si një libër i hapur në ekspozitën Letra nga Ferri. Nuk janë thjesht letra, një pjesë paktën prej tyre që thjesht po ankohen, por janë letra të cilat kanë reagim, kanë gjuhë proteste ndaj regjimit dhe për cilën në atë kohë mund ta paguash shumë shtrenjt. Kur ajo për mua është rënqese dhe vlen të dëshmohet njerëzve që njerëz në tilla kushte gjejnë kur janë tragojnë. Dhe nëse ne ofrojmë publikut shembuj të tillë kur ajo reagimi për mua është gjë më e mirë që mund t'i bëjmë brezave të ri. Për drejtuesin e institucionit të krimeve dhe pasojave të komunizmit, këto letra janë dëshmi e gjallë e historisë së vendit tonë. Ajo që duan të bëjnë është të përcjellin të plot për masat e krimit komunist në shoqërisë shqiptare. Mënyra më e mirë për ta bërë këtë është duke rrëfyer atë nga këndvështrimi i viktimave. Ekspozita Letra nga Ferri është e hapur për të gjithë publiku në ambientet e piramides së Tiranës. Të tjerë shtetas të huaj kanë zgjedhur të marrin shtetësinë shqiptare. Ky vendim është përshëndetur nga kryebashkiaku Velia, i cili quajti ata pjesëtar të skuadrës Tirana. 7 qytetarë nga vende të ndryshme të botës, me styre dhe kampionja olimpike e Kubës në hedhin e Çekiçit, u betuan për shtetësinë shqiptare para kryetarit të bashkisë Tiranës, Erjon Veliaj. Keni ceremoninë e betimit edhe ceremoninë e solemnitetit të gjithë këti rrugëtimi tuaj për të qenë pjesë asaj që ne quajmë Team Albania, skuadra e Shqipërisë. Kështu që jam vërtet i lumtur sot, teksa po shikoja gjeografinë, nga vinë shumë prej qytetarëve të anëtrinë, jam vërtet krenar. Se si Tirana po kthehet gjithmonë më shumë një vend i mundësive, jo vetëm për ata që janë sistemin e lerrit këtu, Taulan, por edhe për gjithë ata të tjerë që shikojnë këtu jetën e tyre, karrierën e tyre, të ardhmen e tyre. Velia ju shpreh se një pjesë e madhe atyre që betohen sot janë sportist elitar. Më vjen shumë mirë që një pjesë e madhe atyre që betohen sot janë sportist, edhe janë sportist elitar, janë pjesë e një fryme të re që ka ardhur në sportin shqiptar. Ne kemi drejtues të rinj si Taulandi tek Atletika, Saidi tek Mundja, pra djem të rinj që po marrin drejtimin e këtyra agjencive ndaja sportive dhe pastaj sportistë elitar si Luiza që na nderon sot këtu dhe dua që ta përmend, apo dhe të tjerë që na kanë bërë vërtet ndihemi krenar se si nga një vend i vogël, ndonjëherë themi nga një ferë vogël del një lepur i madh. Ndryshe nga vitet e mëparshme, kur sportistët shqiptarë shkonin për të përfaqësuar shtetet e huaja, sot shumë të talentuar nga vende të tjera vinë për të triumfuar për Shqipërinë. Letra e Ali Ahmetit nuk solli asnjë shqetësim në qeverinë e Maqedonisë së Veriut. Madje kryeministri Mickoski vuri në duke se drejtuesi i Bashkimit Demokratik për Integrim po i kërkonte të ndërhynte në vendimet e gjykatës kushtetuese. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut, Hristija Mickoski, duket se nuk ka bërë asnjë reflektim pas letrës drejtuar ndaj tij nga kreu i Partisë Bashkimi Demokratik për Integrim Ali Ahmeti, i cili ka ngritur shqetësimin për vendimet e fundit politike dhe kushtetuese në vend.
Mickolski shprehet se letra e Ali Ahmetit, të cilit një ditë më parë u referua si qytetar i thjesht, nuk meriton të komentohet. Se suçitoa, po tremne. Po, e mora letrën dhe e lexova. Pjesa e parë është një qasje geostrategjike e gjendjes në rajon, lindje dhe Ukrainë. Pjesa e dytë është akuzë ndaj gjykatësve kushtetues, të cilët i ka zgjedhur shumica e LDSM-s dhe BDI-s, se ata zbatojnë programin e VMRO DPMNE-s. Kryeministri i Maqedonisë është shprehur gjithashtu se Ali Ahmeti ka kërkuar atij të ndërhyjë tek gjykatësit kushtetues. Ka kaluar koha kur politikanët kanë mundur dhe kanë dashur të ndikojnë në vendimet e gjykatësve dhe prokurorëve. Unë e kuptoj se BDI-a është akoma në atë perimeter dhe përmes asaj optike që shikojnë ata, duhet të funksionojmë edhe ne në shtet, por unë nuk mendoj ashtu. Letra e Ali Ahmetit e një ditë më parë theksonte tre vendime të fundit që kanë të bëjnë me shfuqizimin e ligjit të përdorimit të gjuhëve, ndalimin e identifikimit etnik në institucionet shtetërore dhe formimin e një qeverie pa përfaqësim të drejtë etnik. Të treja këto sipas Ahmetit rrezikojnë arritjet e marrëveshjes së Ohrit dhe parimet e barazisë dhe stabilitetit në një shtet shumë etnik. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet tona të drekës. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë më pafshim.